Ky emision mbështetet nga McLaren 720S është një veturë sportive e projektuar nga prodhuesi britanik i automobilave McLaren Automotive. 720S u lansua në Motor Show në Gjenevë me 7 mars 2017 dhe është ndërtuar mbi një monokok karboni të modifikuar, i cili është më i lehtë dhe më i ngurtë se modeli i mëparshëm 650S. Ajo që e karakterizon këtë veturë është motori i ri M840T McLaren me 2 turbocharge. Vaska me fibër karboni e përdorur në shasinë 720S bazohet në parimin e ngjashëm të njësisë monocage në P1, por është 18 kg më i lehtë se paraardhësi i saj. E quajtur monocage 2, vaska lejon dyer me prerje të mëdha për hyrje dhe dalje më të lehtë. Gjithashtu zvoglon madhësinë e shtyllave të qatisë, duke përmirësuar dukshmërinë për shoferin. E njëjta vaskë mbështet makinat sportive Senna, Speedtail dhe Elva.